u lidhur më një herë në këto çaste nëpërmjet Skype-it me Molozd Gashin. Ai është vetëm 7 vjeç dhe sikur se tregova pak më parë, është nga Kosova dhe ka fituar vendin e parë në garat ndërkombëtare të matematikës. Molozd, më dëgjon? Po. Nuk e di nëse je bashkë edhe me motrën, është motra që të shoqëron në këtë? Jo, është mami Molozdit. Mami! Wow, komplimenta, mami, shumë e re, shumë e bukur, faleminderit që jeni me ne në këtë lidhje për me Skype-it, kënaqësi të flasim së bashku, edhe me Molozdin. Molozdi është 7 vjeç dhe është nga Kosova, nga cili qytet? Nga Prishtina. Jeni nga Prishtina. Molozd, do më tregosh pak për këtë garë në cilën ti ke marrë pjesë dhe ke fituar vendin e parë? Gara ime ka qenë në Dubai. U konë me një mjeti që ajtur abakos, atë u dështëm 30 detyra për 3 minuta. 30 detyra për 3 minuta? Po. Kishe ti, si e përjetove ti? Ishe me frika, do fitoja, apo s'do fitoja, do ja dilje në kohë që ti plotsoje të 30 këto ushtrimet? Une nuk e kom vun me engjen të ato, po apet kom ushtru. Ke ushtru deri në fund. Po, mendove ti, Molozd, që do ta fitoje çmimin e parë? Jo, kom menuar të 5-6 nuk më shumë. Nuk kam menduar të parë. Aha. Dhe kur ta than ty që fitove çmimin e parë? Më kanë thonë në fund të garës, pritej që të përfundoni të gjithë ushtrimet. Kur u vendos që ti ishe fituesi i çmimit të parë, ndërkohë që ishe akoma në Dubai? Po, unë jam gëzuar shumë që kam fituar parë, edhe i kam gëzuar prindërit e mi, i kam gëzuar krejt. Ndërkohë ta pyesim pak edhe mamin, Gresa Selmani Gashi, Gresa e dashur, më trego pak për djalin tënd, ai është vetëm 7 vjeç dhe ndërkohë fiton një garë të rëndësishme ndërkombëtare. Na trego pak për fëmijërinë e Molozdit. Molozdi është një fëmijë me mbi inteligjent, domethënë inteligjenca e Molozdit është më e lartë se sa fëmijët e zakonshëm. Edhe qysh prej shumë i vogël, ka fillu shumë herë të flasë, edhe e kemi vrejt që nuk kemi të bëjmë me një fëmijë të zakonshëm. Në qëfar moshe e vu të re që, do më thënë, qëfar moshe, sa muaj ishte kur fillu të fliste? Fillet e para kemi vrejt që në moshën 2 vjeç e gjysmë, kur ka fillu me imsu numrat edhe shkronjat. Okay. Nuk është dashë dy herë të përsëritet një gjë për ta kuptuar dhe memorizuar, edhe mos haruar ma atë gjë. Edhe që atër kemi fillu me i vrejt filet e para, po më vonë në moshën 5 vjeçare kemi testu të instituti Atomi, që është institut që merret me matjen e inteligjencës, edhe ka rezultu që është fëmijë me inteligjencë të lartë. Kështu si po ma përshkruan Molozdin që mba ka mund gjithçka, ju duhet jeni të kujdesshëm edhe çaflisni në shtëpi se nuk ju harron Molozdi. E vërtet, është mban mend shumë, i kap edhe i memorizon shumë shpejt gjërat. Ndërkohë ai është 7 vjeç, ka shkuar në klasë të parë, është në klasë të parë? Është në klasë të dytë tash. Është në klasë të dytë në këto çaste që ne po flasim. Në fillim vitin e ardhshëm mbushtet jetë. Në shkurt. Mbush 8 vjeç në shkurt të 2023-shit. Po, si ka qenë procesi i mësimit për të? Duke qenë se ai ka një inteligjencë kaq të lartë, a shkon në të njëjtin ritëm me shokët e tij apo? Jo, Molozdi nuk shkon fatkeqësisht ose fatmirësisht për neve në të njëjtin ritëm, por për shkollën edhe për mësuesën ka punë më shumë, sepse Molozdi përfundon detyrat me një shpejtësi tepër të madhe, edhe pastaj kohën kur duhet të pres deri sa të tjerët i përfundojnë, kjo e kalon ose me detyra shtesë, ose me diçka në lodër të vogël që targëtohet deri sa të tjerët të përfundojnë. Por gjithë kjo kohë që Molozdi ndoshta apo kalon duke pritur shokët e vetë që të mbërrin, le themi në të njëjtën pikë që është ai, mendon që pak e penalizon të ardhmen e tij, pra ti vetë ke menduar ndonjëherë, Gresa, që djali duhet i kaloj disa klasë më shpejt se sa fëmijët e tjerë ose e ardhme e tij të jetë? Në fillimin e klasës parë ne kemi marrë propozim që djali të kalohet në klasën e tretë.
shkak i nivelit të lartë të inteligjencës edhe njohuritë e shumëta që nuk përkonin me klasën e parë. Mm-hmm. Mirë po ne si prindë edhe në konsultim me psikolog të ndryshëm vendosëm që mos të angarkonim, edhe vendosëm që ta linim pak në fëmijërinë e vetë, na u duk shumë e shpejt të kalon të aq shpejt në klasën e tretë edhe na u duk që po rritet shumë shpejt. Mm-hmm. Edhe vendosëm ta lëm në klasën e parë. Nuk është se ndoshta humb më shumë, ashtu do kishe arritur më shumë, por ne dëshirojmë edhe pak ta shiqojmë edhe anën psikologjike se është pak ngarkesë e madhe për një fëmijë 7 vjeçar të merret me probleme më të mëdha në shkollë. Gresa, ti si nën ke përgjegjësi shumë më të mëdhaja. Ke përgjegjësi shumë më të mëdhaja se sa nënat, le të themi që kanë fëmijë të zakonshëm me një inteligjencë normale. Përgjegjësia jote është e dyfish tani se është përgjegjësi për fëmijën tënd, po edhe për shoqërinë. E vërtet, kërkon gatishmëri, kërkon gjithmonë të jesh gati për përgjigje, gjithmonë shumë informacione, po ja dalim gjithë. Ata kusi kemi, po i kërkojmë edhe në Google. Aha. A e dini sa është niveli inteligjencës, mund ta, do më thënë, e keni, ju kanë dalë statistika, shifrat e tjere tjere? Po, kemi edhe shifrat e IQ-së, por na është rekomanduar që mos t'i publikojmë në media, sepse shifra e IQ-së ndryshan, mund të ngritet edhe mund të zbres me kalimin e kohës, kështu që nuk është mirë t'a publikojmë shifra. Po, e kuptoj. Ndërkohë, ndodh ndonjëherë që molosi të kritikoj, le themi mësuesi t'i korrigjoj në një kuptim, ose të dalë për para tyre? Ti kritikoj jo, po të gjej gabime edhe në tekste shkollore shumë shpesh. Po? Shumë shpesh. Fëmija është zakonshme, më trego pak për këtë garë ndërkombëtare në cilën ai ka qenë pjesë. Më losi ka marrë pjesë në garën e 8 International Abacos në Dubai. Është garë e cila është mbajtë në kuadër të Breno-Breno Kosova, ku kanë marrë pjesë shumë shtete, edhe ka përfaqësu Kosovën për moshën e vetë në nivelin e vetë, sepse kursi Breno-Breno Kosova ndohet në nivellet të ndryshme. Është fjala për matematikë, ku për, si që ceki edhe molosi, për 30 minuta duhet të për 3 minuta duhet të përfundohen 30 detyra me 4 zgjidhje brenda një detyre. 4 numra duhet të kalkulohen brenda një detyre. 30 sosh që i bje. Ti ke qenë prezente kur ka ndodhur këtë testim? Po, ne kemi qenë prezente edhe unë edhe bashkëshorti. Gara ka zgjatë si që ceka vetëm 3 minuta, por aktivitetet e gjithë gara se kanë muan një ditë të tërë, deri sa është shpallur rezultati. Ti e mendove se molosi tha unë, mendova tha vëndi 5, vëndi 6. Po ti e kishe pritshmërin të lartë për molosin duke e njohur? Unë shpresoja shumë, por duke ditur se është vetëm 7 vjeçar, edhe ishte gara e parë e tij, edhe ishte për masave ndërkombëtare, kisha shumë frikë dhe stres. Dëshira ime ishte shumë e madhe për vend të parë, por nuk guxoja as ta mendoja atë pjesën. Po kur na u shpall rezultati, e pam që molosi ja doli edhe e rëmbiu trofeun e parë. Ju shtyn kjo Gresa që të kërkoni tani gara të tjera, ndoshta për ta çuar djalin edhe për ndoshta të fituar të tjera trofe? Patjetër. Tash ka edhe një garë të Radhës, se ajo është ndërkombëtare, është me qendër në Gjermani, vetëm se nuk mbahet me prezencë fizike, po me online. Përmes online. Nga Kosova do kyçemi atje. Që është edhe projekti i Radhës për molosin. Ta pyes pak molosin e vogël, çfarë ke qef të bësh ti molos kur të rritesh? E ke menduar çfarë profesion do? Jo, nuk e kam menduar hala, se jam i vogël në mendim. Po të pëlqen ndonjë nga lëndët që bën në shkollë më shumë se sa të tjerat? Për shembull, të pëlqen më shumë matematika apo letërsia? Matematika. Po pse të pëlqen nga shumë matematika? Nuk e di. I kanë gjavove. I zgjidh shumë shpejt ato ushtrimet. Mërzitesh ndonjëherë aty ke shkolla duke qenë se shumë gjëra ti molosi di edhe nuk ke nevojë që ti mësosh në shkollë. Mërzitesh ndonjëherë apo të pëlqen? Jo, më pëlqen. Ke shumë shokë edhe shoqe? Po.
Po çfarë do të thotë për ty, për shembull, kur more vesh që ke inteligjencë më të lartë se sa fëmijët e tjerë? Si e kuptove ti këtë? E kam kuptuar, sepse kam shku me mot inteligjencën. Tani, kur unë ka dollë pak më lartë se të tjerët, unë e unë gjithu shumë. Po ndihesh kështu një fëmijë i veçantë, shumë special? Jo. Të do zemra vogël. Është shumë modest, është fëmijë shumë modest edhe gjithmonë kur veçohet ose fiton diçka ose mirënjohje, gjithmonë e ka. Nuk e manifeston tek shokët edhe shoqet se ata do ndihen keq edhe ata nuk e morën. Në këtë aspekt është shumë modest. Ndërkohë, Gresa, mendojnë që duhet kërkosh edhe një lloj mbështetje nga aspekti institucioneve të Kosovës për le të themi patur molosi një trajtim edhe më special për ta mbështetur në këto gara ndërkombëtare apo për t'i dhënë mundësi më të mëdha? I ke patur kontaktet? Kemi pasur kontakte, se fillimisht kur ka fillu klasën e parë dhe ne nuk pranuam ta kalonim tutje në klasën e tretë, rekomandimet kanë qenë që molosi të ketë edhe një mësuese shtesë në klasë, por fatkeqësisht vendi unë nuk ka pasur buxhet për ta përkrahur këtë ide të psikologëve, edhe molosi po vazhdon me mësuese i cila duhet i menaxhoj 35 nxënës në klasë, sepse është në shkollë publike në Kosovë. Edhe për këtë garë ndërkombëtare, ne kemi bërë kërkes nga në komunë dhe në Ministrinë e Arsimit në Kosovë për mbështetje. Komuna fatkeqësisht na ka kthyer përgjigje negative, sepse nuk ka fonde të ndara për këtë kategori të fëmijëve. Ndërsa Ministri i Arsimit ende nuk ka kthyer përgjigje. Nuk ka një përgjigje. Është për të ardhur keq kur Kosova ka një gjeni të tillë si molosi dhe duhet stimuluar për më shumë. Unë uroj që sa më shpejt të gjendet rruga ndoshta më e mirë e mundshme që një djalë kaq i jashtëzakonshëm të ngjitet në shkallët që duhet në jetën e tij, po ashtu sikur se thash është një kontribut pasaj për gjithë shoqërinë shqiptare. E vërtet shpresojmë shumë. Gresa, unë falenderoj shumë që ke qenë bashkë me djalin tënd Molosi në këtë intervistë televizive, ishte shumë kënaqësi të diskutonim së bashku. Kënaqësi edhe për neve, ju falenderojmë shumë për përkraje. Molos, mirupafshim! Mirupafshim! Ciao, ciao, ju përshëndesim nga Tirana, ishim në një lidhje direkte me Prishtinën për të folur për një djali cili ka arritur të fitoj vëndin e parë në një garë në ndërkomtare, ku pjesëmarrja ishte nga shumë vende të botës, ai ka arritur të fitojë vendin e parë në disiplinën, le të themi, apo në fushën e matematikës. Ne ndërkohë do të bëjmë një shkëputje nëpërmjet një klipi muzikor në këtë çast dhe do të rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit ton, ku vëmendjen e fokusin do ta kemi përsëri tek kampionët. Ata janë kampion të një sporti dhe një discipline shumë të dashur, e cila gjithmonë e më shumë po gjen një përhapje shumë të madhe. Cilët janë ata, mbetet për t'u zbuluar vetëm pas fakt.